Pas veriut e Italis, modi i keq ka goditur edhe Gjermaninë si dhe Francën. Pjesë të mëdha të shtetit Gjerman, Saarland, u goditën nga përmbytjet duke detyruar autoritetet të shpallin emergjencën. Video në rrjetet sociale tregojnë makinat nën ujë në qytetin Njuk perëndimor të Saarbrücken. Kulumi Saar ka dalë nga shtrati pas rreshjeve të mëdha që goditën në rajonin. Nga disa ndërtesa në këtë zonë të qytetit, autoritetet evakuojnë disa familje. Sipas të dhënave të qendrës për matjen e nivelit të ujrave nga vërshimet, ekziston një rrezik ekstrem për përmbytjen gjatë orëve të ardhshme. Kjo dukuri natyrore ndodh në cikle çdo 20 dhe 50 vjet. Deri më tani nuk ka as viktima në njerëz dhe as shumë dëme serioze. Pra lajmërimet për shi të fortë ishin në fuqi për pjesën më të madhe të perëndimit të vendit. Ndërkaq, moti i keq ka përfshirë edhe disa qytete franceze në kufi me Gjermaninë. Për shkak të përmbytjeve të rënda në Saarland, kancelari gjerman Olaf Scholz anuloi një takim për fushatën zgjedhore të Parlamentit Evropian. Nga ana tjetër, stuhitë e forta vijojnë në zonën e Houstonit, në Katy, Texas, një qytet në perëndim të Houstonit, shiret e fuqishëm përmbytën lagjet e tëra banimit të shoqëruar me irra të fuqishme në trajtin e një uragani. Meteorologët kanë pra lajmëruar për përmbytje të fuqishme në shumë qytete përgjatë fundjavës, ndërsa autoritetet i kanë përthirë njerëzve që të mos u votojnë nëse nuk është e nevojshme pasi moti gjatorëve të ardhshme paraqet një rrezik të lartë. Përmbytjet do të prekin gjithashtu edhe Teksasin Lindor, Luizianën Perëndimore, Mississippi-n Jugor si dhe Alabamën.